Doni dhe shkresim në Zotit Manjani. Po, Zotit Manjani është, cili kërkon... është shteruese dhe i thot në pikën 2.1 të saj, thot që nisëm nga interpretimi literal i kësaj dispozite, si dhe nga analiza në tërsi e 25 të ligjit për katës, që trajton propozimet e pagërkuara, konstatojmë se në asnjë pikë të tij nuk përmendet apo autorizohet shprehimisht Këshilli i Ministrave për miratimin e dhënies së bonusit. Pra të ta thotë ministri yt i drejtësisë, të ta thotë ministri yt i marrëdhënieve me parlamentin, që po shkel ligjin, që kompania që ti po i jep bonusin nuk ekziston, të vazhdosh në një mënyrë absurde përpara ta miratosh. Ku të çon kjo automatikisht? Të çon ke fakti që ken kontroll drejtësinë. Ashtu, ndërkohë. Çon llogaritën si ucmë. Këtu duhet të rritet një element që tha Belindi, sepse po lexoj edhe një status të Andi Bushatit. Spa ka...